Valla xhenet po të rri mos të ishet. Halloween. Si Muharrem këtu. Po bën njerëz mos harxhoni veç se s'kina hin për me kjo është e fundit Po hajt xheneta u çu çu pe xheneta. Jo, bre, s'ka. Mo bre xhenet se ç'është. Ë, vaj u, Arusha. Ajde, ze. Po, ma çoj të vesh. Me, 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 që ajde, ze. Pse xhenet po t'jeni noti, që jena të të mujë, thash, qyre që shato ku xheneta, qyre? Ani të së të Që ka hi, ka hi ti qu vetit po, këse gifta. Gifta. Ktheje O, telefonin. E di që s'jam që ti njeri, Odri. Odri, njerë më loj për një me Odri. Po jo besë të ngucin, se këta e din që me bëjna, i baja jore me ty. Po dhe mos e këta tani më loj për një me Unë ku vishi, po shoh zot. Jo besë Xheneta, Nuk është Xheneta e ka zemrën e madhe. Njerëz Xheneta është e mirë. Që ke të tjeru. Mos shkruni komente. Shk po menaj, shkruni të mira. Sot pishman u bone Për krejt jetën tone A tradhti virane Sa keq na ke lane Sa e patarane Ah dashni me t'lane Dy zemra po vujnë Për gjithë Shko, më. Si Elvis e po dokesh Si kërë. Elvis, Elvis Pris, Presley E ke marrë tonalitetin shumë. E, bre qenit, kallzona i risi, na i sana, qka Harrem atu mos të që po bëni Na, mos. po kallzojna me kongë, na s'dina çka me kallzu ti dërse, na kënojmë. Çifti më i mirë, ju duam gjithëve. Njerëzve. Sa të mirë jeni. Njerëz, shumë, shumë shpejt keni me po me si flokë që shtë. A për shash jam t'i rrit. A di që zoti madh. Jasha Habibi. Na pas ka morë modi, sinqerisht me hin live edhe me më konë me Me ju. fol. Me pasha zotin, po, vallaj, po. A peshaj që a peshaj që unë e di kur dosh me një live. Amo sinqerisht në me na A, jo, më të më punë. Ilirian që soja kina nisa TikTok me bo dhe metën. Pasha zotin. Po me nej- Pa e banëm klipin, i të na dosh me, kon i na kon të nxanse. të dosh me bo TikTokin e banëm klipin. A, se ma mirë. Ngeci karkalici. Po ma shkruaj çto plot, po A di që.